Edhepse politika i zapton kohën e tij, amik Dokle gjen gjithmonë mundësinë t'i rikthehet pasionit të tij të vjetër. Ai ka lënë për pak kohë me një anë fjalimet politike dhe gjithë energjinë e tij ja ka dedikuar dramës Shën Maria e Beratit, e cila u vu në skenë natën e mbrëmshme në teatrin e qytetit të Koçës, Andon Zaku Çajupi. Vepra bazohet në përmbledhjen me 4 drama shkruar nga vetë amik Dokle, Viti i Shenit, Shën Maria e Beratit, Vetvrasja e Luleve dhe Tollumbacja afrim vetveten. Interpretimin në skenë dramës ju besua aktorëve Albano Prodani, Blerta Belliu, Zamira Kida, Natasha Andoni, Koço Qendro dhe Andrea Pap, ndërsa regjia mbante firmën e Dimitër Orgockës. Ishin një trup e jashtëzakonshme për mua, i dhanë vlera të reja asaj që unë kam shkruar dhe dua t'i falenderoj. Njëkohësisht, kur shkruan një dramë, një dramaturg mendonë se nuk do të shkruaj tjetër, por kur vjen pastaj dhe e shikon në të vënë në skenë, që e shikon të gjallë, të themi në mënyrë simbolike, dhe mënyra se si e presin spektatorët, fillon e mendon për diçka tjetër në të ardhmen. Një nga dramat e vëllimit është botuar 40 vjet pasi është shkruar. Është një tallje me burokracinë e kohës, por që fatkeqësisht vazhdon të funksionojë njëti mentalitet si në atë kohë, edhe sot e kësaj dite.